Përshëndetje. Janë zhvilluar zgjedhjet për Parlamentin Evropian, të cilat kanë shënuar një përmbysje. Kjo përmbysje nuk është vetëm për faktin që ka fituar e djathë evropiane, por duhet parë që kemi një ndryshim të cilësisë për bërjes së kësaj të djathe. Kështu që në qoftë se dikur neve kishim demokracitë kristiane që fitonin në Europë, të cilat në thënë të drejtën më tepër ishin partitë qendrës sesa të djatha, fitoria e partive europiane të së djathës kanë një ndryshim këtë radhë. Kështu në Francë ka fituar Le Pen, e cila është një personazh i cili është pak të thuash kontravers me politikën tradicionale franceze. Le Pen akuzohet që dikur është financuar nga një banke kontroluar nga rusët, por gjithashtu politikat e saja janë politika shumë pro Putin. Dhe nëse në planin global politikat pro ose kundër Putin janë shumë të, le themi, shumë të pakuptueshme për Shqipërinë, në fakt në planin lokal janë problem. Një Francë e afruar me Rusinë është problem për Shqipërinë, një Francë e mirë kuptueshme me Putinin është problem për Shqipërinë, sepse Putini përfaqëson botën slave dhe faktori serb është një faktor shumë i rëndësishëm në botën slave. Franca dihet që është një, le themi, lider i mendimit, është zemra e komunitetit evropian, ndërsa Gjermania dhe ajo që quhet Middle Europe është muskulatura. Por edhe nga Gjermania nuk kemi lajme të mira. Kemi një rritje të së djathës ekstreme gjermane, që dhe ata janë pro Putin. Del partia e dytë te kalon socialdemokratët, quhet Alianca për Gjermaninë, dhe është gjithashtu një parti ekstremi djathë, e cila mirë kupton Putin. Në fakt, është pak si e çuditshme që të mendosh që të djathët e dikurshëm gjermanë, të cilët bën një luftë shkatruese me Rusinë, sot pëlqejnë Putinin. Ka një lloj skllavërie psikologjike në këtë pikë, por gjithsesi kjo është puna e gjermanëve. Ajo që është problem është një pozitë jo e mirë për Shqipërinë. Kuptohet që për fat do jenë demokristianët ata që janë lokomotiva e Gjermanisë, kuptohet që do jenë demokristianët ata që do përcaktojnë politikat e tyre dhe nuk është erë një aleancë e demokristianëve gjermanë me socialdemokratët, por që gjithsesi një opozitë e fortë në parlament mund të ndryshojë politikat gjermane, sidomos për Ballkanin. Duhet kaloj këtu pastaj në Austri, e cila është një sponsor i hershëm i shtetit shqiptar, e cila madje e ka edhe në programin e saj çështjen shqiptare, pra shteti austriak. Në këtë moment vjen e djathta austriake, e cila çuditërisht është pro-serbe. Mos harojmë që Austria, si trashëgimtare e Austro-Hungarisë, ka bërë një luftë me Serbin, madje shkaku i luftës dytë botërore, e të parë botërore, ndjes, ishte pikërisht kjo luftë, kjo përplasje që padhen austriakët me Serbin. Këta janë pro-serb, pak si e çuditshme. I vetmi lajmi mirë është që ka fituar e djathta italiane, një djathtë e cila e ka në zëmër Shqipërinë, po jo në kuptimin e duçës, i cili e kishte në zëmër që të binte edhe 5 milionë italian këtu. Neve duam që kjo e djathtë ta ketë në zëmër Shqipërinë, të ketë në zëmër interesat e saj, dhe të jetë një djathtë e cila do jetë e prirur që të bjerë investimet italiane në Shqipëri, pra të na bjerë investitorët italianë në Shqipëri. Pastaj i zbresim më poshtë në Greqi, ku ka fituar e djathta greke, e cila fatkeqësisht për të fituar këto zgjedhje bëri pjesë të saj edhe të djathën ekstreme, duke si një veprim strategjik e nxjerrja jashtë ligjit të agimit të ardhë, në mënyrë që të marrin elektoratin e ekstremit të djathtë grek, dhe sot neve kemi një Fred Beleri, i cili përfaqëson të djathën ekstreme greke, të djathën shoviniste greke, si deputet në Parlamentin Evropian. Se çfarë pastaj problemi është kjo për Shqipërinë, është
është tepërt ta diskutojmë, do një emision në vete, do ta diskutojmë sot në dark me një diplomat karriere, ish ambasador disa herë, zotin Bimo, Roland Bimo, por unë desha të citoja pikërisht këtë që shpesh herë partitët djatha, qofta dhe të majta, duke dashur që të fitojnë në zgjedhjet, i zë tahmaja e pushtetit, detyrohet që të bëjnë pakte me djallin. Dhe mua më tepër më pëlqen veprimi i Macronit, i cili nuk u përpoq që të bënte pakte, por e çon vendin në zgjedhje, dhe këta të djathtë si Le Peni ju thot, okay, keni 20 vjetë që thoni, ne bëjmë ndryshe, ne bëjmë më mirë, merrni qeverinë e të shohim si do ta bëjmë. Sepse ndryshon shumë ajo nga e thëna të ke bëra. Kemi për të parë që të gjithë këta që thonë që do bëj mrekullira, do bëj çudira, do zgjidh çështjen e emigracionit, se ku do t'i çojë 5 milion arab Le Peni këta, hajde ta gjejmë po. A, në qoftë se ka vendosur që t'i vëjë fshesën, të ngarkojë anijet, të t'i çojë në Algjeri, është tjetër punë, por kemi për të parë që ka për të shkuar në zgjedhje, mbase edhe do fitojë, por do ta vëj veten përballë provës. Por kjo mund ta çojë në veprime më ekstremiste, po kështu djathën greke, të detyruar të bëjnë konvencione të tyre për të mbajtur numrat dhe për të mbajtur aleatët. Dhe kjo nuk është shenjë e mirë për Shqipërinë, e cila është një peshë e vogël në politikën evropiane dhe në hartën evropiane. Jemi të vegjël, jemi 3 milion plus 2 milion. Të gjithë bashkë ja vemi 6 milion. Nuk kapim, jemi ndër komet më të vogla të Europës, për mos me thënë më i vogli. Jemi, ja u kalojmë vetëm kroatëve dhe bosnjakëve dhe malazezve, të cilët në një farë mënyrë o e kanë zgjidhur, o e kanë që zgjidhur punën e tyre. Bosnia është drejtë shpërbërjes, malazezët janë një kom i cili edhe po u bashkua me Serbinë, sërse i gjendën gje madhe, ndërsa kroatët janë tashmë në kampin europian. Kështu që ajo që është problem për ne, për një Europë të djathtë individualiste, që shikon interesat e veta shoqërore, që shikon interesat e veta historike, aleancat historike, dhe mos harrojmë që aleanca historike e Francës është me Rusinë për të bërë zap Gjermaninë, e të tjera, e të tjera. Janë një lajm jo i mirë për Shqipërinë, ndryshe nga ata që mendojnë që shiko se e djathta i ka ardhur koha, janë më racional, janë më të mirë, e kanë gabim. Historia ka treguar që ne nga e djathtas na ka ardhur ndonjë e mirë, nga djathta europiane. Është tjetër të ëndërrosh ose tjetër ta praktikosh. Dua të bie këtu vetëm si shembull që ata që shliruan Kosovën ishin që të gjithë të majtë. Bill Clinton ishte i majtë, Tony Blair ishte i majtë, Dalema ishte i majtë, Schröder ishte i majtë, të gjithë ishin të majtë, fuqit kryesore që quan në shlirimin e Kosovës. Pastaj, duke hyrë edhe unë kam vretjet e mia, kam vretjet të mërësisht të mëdhaja për të majtën europiane e cila e ka ullur atë shënjestrën në sajtë, të drejtat e minorancave seksuale, këto janë punë për të diskutuar, për të bërë në një ligjë, deri këtu shkon, po jo ta kesh flamurin tënë se pastaj përfundon në gropë, si që përfunduan. Gjithsesi, letë presim zhvillimet, ajo që unë mendoj që duhet të kemi shumë kujdes është politikat e reja që duhet të bëjmë politika shumë të kujdesme të ardhmen, dhe mos e lëshojmë timonin pa duar, sepse po jetojmë në një epokë decisive. Si gjithmonë, unë ju rikujtoj të bëjeni një pjesë kanaleve tona në YouTube, dritarit dhe të kanalit Rudina Xhunga. Ju faleminderit.